in prank. Se fikë do han tinza. Është një do di kurma si u fola sto. Nëse hajde po. Është pas të thru me një greqe se ti thon ishin pas 28 me shumë tonë në dimën e mand sa rek. O ti djon ta vëre Moskë. A më në mëjo? Ai çaknë. Ti vësu dhe mora për na gatsa katon. Sa lyp, si më thon sot 800 mal, vi që ka fut kot, a i kërët, jë ka dhëmë 100 mal. Kërë erë, a ti djarë ka berë ishtë 300 mal, kësë pujë mërë, bre, a një harë në thyrë në darësëm. Sa për dite, a që ka që kërë. A shë limantë, a shë po merë të thërse, së po merë kërë fjaja, së ka vetë cigare, të këmë ka të zubë, se marë ka të jetë pare, marë, ma bërë. E ne, se erë dite me shkuën, në darësëm, në nishëm, Lacë aty ka që fatohës në Greqefës, bëdimin ishë. Ka në 4 ora, më rejmë aty, se të të rrugë. Shpijat e para në qovë dohës që në flamurë. Për thamë limana jemë së tokë, pa pata, Greqefës i t'vitri shpija, i fërë këtë gjështë një fatë. E rrimë fatë ha dohën limoni pa prindë. I ka një që thëmë të eshte në më lëkymë limoni a boni. Pasë në më limoni a fjetoma. Hitëm një dohëllëm si në midesi to. O, da plak gjendë, një plak shtë në krytë venit, si të fatë dhja tha, po e dhja, ma më nërët në këtë dhërë, që shirin e shtime për basë. Në po, po mirë, ka shenë, po këtë që jemë shtime, s'ka, s'ka mi thoi e më glasës, dhe ishë hojë me shumë vjeronit, na ishë në konë pas trëllavë, po këllë e mirë, po në bojnë ma, bete, po në qeshin përët, hangrë më darët, po pinë, qaj ka në tetë, vishë kërë rrasën, do të pil, ta të pil që Të rrida ta kërë kërë kanë hinë, e limoni vitë ta, a, në rrasë është të nëjë brinë që pashë. Se në posë marë të akartë me hinë dhe të tjetë. A shkallë marë një sërë, në ta ollën që tu, ishë në të pushu të piqaj, tha, a dhe ju i në godit në të të shumë, po, po, dhe ju tha, po. Atje, të dera, që është të qilë, i poshë që janë esën me, bisë të shka që një farë masë marveqës. A shkallë marë, i Në një farë zuka e bazit. Do borë, kur shumë në zuka e bazit, to, kur plak i zëtë shpis në derë. Unë edhe bërbas të jam i zëtë shpis, për zuka e bazit nuk jam, tha. Vesh kur afroha, ku jeni, djem, jeni vënu, tha, se kanë ditën. Njën e hokin në rektar, njën e ataj, tha, tri ora me hecë kam. Se Greqefës jam shatë shumë i shketë. Haj, me detë që ka me bon, hasht me dvjetë, dikush me neve, na kam i shumë. Po tash ai i zoti i darës me si shkon të snaf, o apru gjysën e parë pëzorit aty në evaneve. Po mi shtë një gjepë thotë, ju vënu dhe apet, të gjepër u vënu. Edhe unë njesëm në nese, po shkojnë kërëm rritëm atje, 11 natës në atje, të e darës në rritëm. Kër shku me shkën kohë të i shkep, gati e gjinën, më që me shkep, më për përna që na fortunë, bërë qaj me një të qeme veti në faqëbani, Kër këna hinë, a, piskat ka i zotë i shpisë. Gjeni vërnu, kër jeni, një plak i bënda tovës të atë balë, fa mova. A, ditë ka e kemë ta? Tha po, blatë, së stanë. Po e këta, tha shpër trollona, kanë mujtë mas nesër me orë. Shumë mirë, dhe kanë rrinë e plotë, tha. Dhe i tjemë, a i timoni. Ma së tri tim. Qartë me këmë zëjë se s'po marë kemë e shpi zotë i shpisë. Edhe ollëm, da. Po pëllojmë. Shkëmë për natë, e shtonë e dile hanë. Qfarë lëjtën edhe në dhe aparat, limoni, se shkoshtë, të në onë, cikarë vishë piki. Ka herëm të të qafatullës a i flamurin, thaë në mështë dikë halohë, limoni vishë piki në dohanë. Në pëtha që këna ka buhë, të vishë, edhe shta ishë në ka që verë, thaë. Po që të njësi është të shtijërë tani? Edhe ka një herë më të cime, ullë, e shumë sënë kënaj, shumë thoshna, a moj me dalë në herë për sëj darsënë. Po, ti si në shkaj, ti më shkaj, për të kështë të lisë, e të kopi traktojnë, të vëraj, të manë pak, po kërë i shkra, për këna kush, a i në sërë një ogra. Pa, shamë, onë në përmë në smeshku. Ja se një atë këku pëtika, sa një të bërë me smeshkuur. A që marë, u mojë të stajnë, a ku po shka në qërë. Qështë o kësë në më si verë. A të ka gëndit në herë ti? Kush? Ti. Pjefë dhe shqype për me jam i mundarë shumë asarë. Se përë në shfarë kanë tari, kërë më kokë,
ka një herë s'jen form. O që shto pa ta qenë? Nuk jen form. Ba që jasma një herë që s'kis pas mujt me knu, kur këtë hajtë e këtë e më skurna. Ja, unë e s'pa këtë. A ti? A ti? Mujt a heqë. Vyqë vetën e. Edhe në hasë atje ishe mërkurë, të e tënë, për të përëmë të për të tëri, e me vëzë të fërvuzi për kështë e zdi shumë të përgjarë atë. Për klinë që këtë e këtë. Në fare nuk, jeni mua mirë, të zonë shumë, po jo zonë jam, i vishë që është më zonë shumë, nuk e për kunda, dhe një shumë. Gjë janë i më isha. Po në minë mua, shku me të sabak, kur e gjë është i mërteke, të në konstarë me të Para dola që në të rëpullë në të rëshka. A përja, që në pak. Para ti. A, bërë më bërë. Ata i kanë mërdo për të vuhë. Që ka të qërë? Në dy herë në të për më. Në qire zahë përsh. Pashtë ta shku me bonovi. Vesë të ljumë e zëtë, po janë njësi një vorë atë desë lejë. Po për kukre. Kam pëshyre dhe nuk për jetaj. Si moj me një mu, është më kam për kënë hitë s'kice. Po shka më bërë, është më zezi. E zezë jutë. Po pa kënër në e forë se pa më zinë, dhe s'pëm me një mu, e s'ta më stanin dhe apo i furë më bërë. Po shkët mu dhe një zëtë e këtë të ndonë, s'ma. Kërë gjë është më njërë. Edhe tajtën dhe në gjithë ditën, që më morëm nësën, u këthyme, u klanteja të të këtë dhe dhe të gjithë të shtu, a petë premëtën për të dhejë. Dukullim të shku shku të vëzën, u shku të dhejë. Po. E pa jesë për porën mrapa. Pa më vjenë, fajnë, pa më vjenë me këthyme. Me dhje, po. Ja, zërë. Hajta përveja, në shtonë që. Ti ku të shkohë të ungu, sa po një, pshene, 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 a shkohë një kalzoj në aty një, sa shë shmujtë në një, sa që një shkepë, sa që një shkepë, dhe e, po shkohë, e, dhe se më këmbyrë, që të shkëshu, e, dhe pasë, që shkohë,